Po. Thirri për pak se u merr një klient. Hajde tung. Përshëndetje Aulod. Përshëndetje. Deshta me vet, a keni naj kerr të lirë për sot? Po, kemi diçka. Nëse e marr unë kerrin sot, a muni ju me ardhë me marrë nesër në aeroport? Kurrfarë problemi s'është. Na jau sillim makinën kudo që jeni, edhe jau marrim makinën. E, super, sa e ka çmimin? 30 euro e ka. Ha, perfekt, bëma gati qit kerr ta A marr mundi sot. që është me më tregu pse për një ditë, se na normal nër 3 ditë nuk e lëshojmë, po Po të kallzoj. Me Po, thonë vëllau që jam në aeroport, tu shku udhës, do të më nal me hongër buk. Do të më ja mush kerrin naft, do të më ja pagu parkingun, edhe kur po përshëndet, apet po mërzit na pi japi pare. Taksistin e veta. Thash sa i lyp me më çu deri në aeroport, 35-40 euro. Të thash, ma mirë po shkoj për marrë një kerr me qere, i kryj punë që kam i kryj 24 orë, edhe shkoj në aeroport, ju vini e Në merrni rregull. kerrin, edhe u kryj. Ma e sot. Letë njoftimin edhe patent shoferin. Po, po, krejt i kam. Qe pi bëjmë dokumentat me herë edhe e merr kerrin. Ah, super, shtu ba.